Ka filluar diku nga ora 2 e mëngjesit, po ecën mirë, pa probleme, pa aksese, vetëm që një qike lotshme, do më thajnë, qoftë vapa, qoftë mënyre numërimit, formati shumë i madh i fletëve, do më thajnë, është e lotshme. Dhe deri tani është bërë diku rreth 12-13% e këzazës.